komenti i ungjillit. Të dashur më krishin sot në ungjillin sipas Joanit, lexojmë nga kapitulli 8, vargu 12 deri në vargu 20. Jesu i pra përsëri sëri u foli atyre duke thënë, unë jam drita e botës, a i që më vjen pas, nuk do të esë në ersirë, por do të ketë drita në jetës. Pra, Zoti Krisht bërë një nga dëshmit më të mlaja për vetën e vetë, duke thënë se unë jam drita e botës. Këtu nuk bëhet fjalë për një dritë fizike, ashtu si që është edhe drita e djelit, por bëhet fjalë për atë dritë shpirtrore, dritën e përëndis, dhe kjo dritë shkëlqen në përmjet personit të Zotit Krisht. Këtë dritë e panë apostyt, kur ishi në malin të borë, dhe ata panë shpërfyturimin e Zotit, dhe ata dëshmuan që fytyra e tij shkëlqevi si diell por e shikojmë edhe në fund tek apokalipsi ose tek zbulesa ku na thuhet se në atë vend pra në parajs edhe natë nuk do të ketë atje dhe s'ka nevojë për kandil e për dritë të diellit sepse Zoti Perëndi i ndriçoi ata dhe do të mbretërojnë në jetë të jetëve pra të dashur më krishtin Zoti Krisht është drita që ndriçon këtë botë Ndriqon ersiren e padijes, ersiren e mëkatit, dhe a i vjen si një dritë shpirtërore, dhe na jep dritë, dhe me antë dritës në shojmë shtegun e ngushtë të jetës. A të shteg për të shkuar në mbërtërin e përëndis. Dhe Zotit thot, a i që më vjen pas, pra a i që i shkon pas Zotit, që do thot, jo dhjesht se e beson atë si person, por bashkohet me Zotin dhe shkon si një dele e bindur në pas pariut, a i nuk do të snersirë, por do këtë dritën e jetës. Pra, tesës në bas Zotin Krisht do të thotë jeshtë i bashkuar me ata, dhe këj bashkim ndollë në misterin e pagzimit, ku ne themi sa u pagzua më Krishtin, më Krishtin u veshëm aleluja. Pra, ne marim dritë prej dritës të tië, dhe kështu ecim bashk me Krishtin dhe kjo ecje bashk me të është një ecje në dritën e jetës. Farisejnë pra e thanë, ti dëshmon për vetën tënde, dëshmia jote nuk është e vërtet. Pra, farisejnë donin ta sfidonin e Zodin Jezu Krisht në një pik të ligjit duke thanë se ti e duke dëshmuar për vetë vetën. Kuptohet se a njeri që dëshmon për vetën e vetë, a i nuk është shumë i besueshëm sepse shumica e njerëzve flasin mirë dhe justifikojnë veten e tyre prandaj ata nëpërmjet kësaj gjëje kërkonin ta sfidonin Zotin duke thënë se ato çfarë ti thua për vete nuk janë të vërteta por Jesu u përgjigj e u tha atyre edhe në dëshmofshjaun për veten time dëshmia ime është e vërtetë sepse e di nga errëza e kushkoj por ju se dini nga errëza e kushkoj Pra përsëri, Zoti Krisht dëshmon se dëshmia e tij është e vërtetë, sepse ai është Perëndia e vërtetë, sepse e di nga erdhi e ku shkoi. Zoti Krisht ishte i vetëdijshëm por origjina e tij të perëndishme, pra që ishte i biri i Perëndisë dhe kishte ardhur në tokë si pas vullnetit të Atit Perëndi për të kryer atë mision që i kishte caktuar Ati, pra të ndriçonte njerëzit që ecin në errësinë e padijes të ignorancës dhe të mëkatit. A je dinte se kishtë ardhur për qelit dhe dëshkonte për sëri në qel, por ju o thot se dini nga erda e kushkoj. Pra ju të regon atyre se juve më mendoni thjesht si një njeri, por unë nuk jam njeri, pra ndaj edhe ato që fa ju thoni për mua nuk janë të vërteta. Ju gjukoni si pas mishit, unë nuk gjukoj as njeri. Letë ndalujmë pak tu sepse Zoti Krisht ju thot ju dendje, ju gjukoni si pas kriterëve tuaja njërzore, të cilat shpesher janë të gabuara. Por, unë nuk gjukoi asinri. Pra, vetë Zoti Krisht tha, unë nuk gjukoi si pas kriterëve tuaja, por, unë nuk ka mardhur për të gjukuar, por ka mardhur për të shpëtuar. Shpesher në jemi të prirur për të gjukuar, jemi të shpejt për gjukuar, edhe për të përgojuar. Por ja që Zoti Krishti na thot, unë nuk gjykoj asnjëri. Kur vet i biri i Perëndis, që është drita e botës, i pa pamëkatshmi, nuk gjykon njëri, çfarë mund të thuhet për neve, të cilët jemi njerëz mëkatar, të gjykuar për mëkatet tona, që kemi një prirje kaq të theksuar për të gjykuar. Kjo është një sëmundje e shpirtit tonë, është një mëkat i cili na bën një dëm shumë të madh. Sepse ne gjykojm ato gjëra që i bëjmë vetë dhe kështu e shtojm masën e mëkateve tona tek vetja jon. Aq më tepër, ne duke gjykuar marrim rolin e gjykatësit. Por Zoti thot, por dhe në gjykon ai, gjyqi i im është i vërtet, sepse unë nuk jam vetëm, por unë dhe ati që më dërgoj. Pra Zoti thot, nëse unë gjykoj, gjyqi im është i vërtet sepse ai është Perëndia i vërtet dhe dim që përëndia është i vërteti, është i drejti, nuk ban anë, sepse unë nuk jam vetëm. Pra, as njerë Zotik Krisht nuk ishte i vetëm, a i ishte një me atin e ti, por unë edhe ati që më dërgoj. Pra, gjithmon Zotik Krisht ishte bashkëm e atin, jo vetëm në qirët, por edhe në tokë, dhe zdo fjale ti, zdo veprimi ti, i ishte një bashkëveprim i atit me anë, të birit. Edhe në ligjin tuaj është të shkruar se dëshmia e dy njerëzve është e vërtet. Pra, në ligjin e Mojsiut, thua e se një qovë se dy njerëz dëshmoni një gjë të njëjt, atere kjo dëshmi është e vërtet. Dhe vërtet, Zoti Krisht, si shtam, nuk ishte i vetëm, por a i edhe ati ti. Dhe prandaj më poshtë a i thotë, unë jam a i që dëshmoj për vetën time, dhe ati që më dërgoj dëshmon për mua. Pra, Un jam, do të thot, un jam Perëndia që dëshmoj për veten time me anë të fjalëve dhe veprave që bëj me anë të jetës sime. Pra Zoti dëshmoi në mënyrë të përsosur se ishte i biri Perëndis, i pamëkatur, si vetë Perëndia, që nuk e nje mëkatin. Dhe Ati që më dërgoi dëshmon për mua. Pra Ati Perëndi ishte dëshmitari tjetër i cili dëshmoi për birën e Tij dhe këto dëshmim ne i kemi në shkrimin e shenjt, kur ai thot, ja birim i dashur që e kam pëlqyer. Dhe kjo dëshmi Atit ishte dhe në veprat që bënte Zoti i Krisht. Sepse veprat që bënte Zoti i Krisht ishin vepra që ai bënte sipas udhëzimit të Atit të Tij. Pra dëshmia e Atit dhe dëshmia e Birit ishin dy dëshmi të cilat vërtetonin sa ato çfarë thoshte Zoti për veten e Tij ishin të vërteta i thoshin pra, kush është aty yt? Isu i përgjigj, as mua as më dini kush jam e as atin tim. Po të më dinit mua, do të dinit dhe atin tim. Pra Zoti Krishti u tregon ju dendve se ju jeni të paditur. Ju pretendoni se e njihni Perëndin, por ju nuk e dini kush është Perëndia. Pra Ati i Birit, Ati i Zotit Jezu Krisht. Sepse as mua as më dini se kush jam. Në qofë se ata do t'a njinin përëndin, pa tjetër do të njinin dhe birën e përëndis, dhe në qofë se do të pranonin birën e përëndis, atere ata mund t'a njinin atin, sepse atin as kush nuk e ka parë, thot në një vënd tjetër unë gjithi si pasionit, por biri i vetëm lindur i atit, që është në gjitha atit, a i nga i ka bërë të dukshëm. Sepse në unë gjithin si pasionit nga thuet, as një kur se ka parë përëndin veç biri i vetëm lindur, që është në gjirën e atit a i në e tregoj. Këto fjali foli jesu sui në vëndin e thesarit, duke mësua njërzit në tempull, dhe asni nuk e zuri sepse endes kishtë ardhur ora. Pra, këtu nga tregojt se fjallët që i tha zoti ishin në vëndin e thesarit, pra një vënd të spikatur të tempullit, ato dëshmi për vete zoti krisht i bënte në mënyrë të hapur të gudzimshme, pa vërsi se armisia e judenve në dajti rrite gjithë një e më tepër, por asë një nuk e zuri, sepse ende kisha ardhur ora. Pra, ne kemi thënë dhe e tjetër, që shdo gjënë në jetën e Zotit ishte e programuar si pas vëlletit përëndis, dhe pa tjetër nuk ishte ardhur ora kur armishtet ti me lejnë e përëndis të të menin pushtet mbi atë që a i të shkonte dhe të kryzoj si pas vëlletit përëndis për shpëtimin tonë.